e 200 pemë, 70.000 lule, 4.500 shkurre, 100 shatërvane dhe 11 lulishte. Ndërkohë që në projektin e publikuar që ndodhet edhe në faqen e sotme të bashkisë, bëhet fjalë për 900 pemë dhe 35.000 lule. Pra, duket se i keni shumëzuar me dy projektin. Nuk është kështu dhe i sfidoj ka një më pëlqeu, a mund të bëj një diversion shumë të vogël, një shmangje. Më pëlqeu shumë një fjalim që ishte bërë këtë javë, CEO i Apple. E kështë vajtë në një universitet ku diplomoheshin, edhe kështë thënë një gjë shumë bukur, thoshte, don't listen to trolls, and for God's sake, don't become one. E thoshte, mos i dëgjoni të lëndarët, dhe për hirtë zotit mos u bëni të lëndarët. Kështë është një balafaqim, pra, asaj që keni thënë ju dhe asaj që keni ju në faqin e bashkisë. E thashtë si batut, si parentes për shpikuar. Ose keni problem me stafin, ose keni problem me stafin e bashkisë me mënyrat që publikon. Si që thamë, pra, as nuk do i dëgjojmë të lëndarët, as do bëhemi të tillë. Pra, përgjigja ime është kjo. Ne kemi pasur një projekt fillestar, patëm disa kursime, pra ka një këshill teknik i cili mblidhet gjithmonë, patëm disa kursime nga pllakat dhe nga disa le të themi ajo që quhet bill of quantity, BOQ, e famshme, të cilat ne i përkthyem në më shumë gjelbërim. Pra nga projekti fillestar kemi shtuar gjelbërim. Kush nuk e beson, mjafton ti numërosh. Kemi shtuar gjelbërimin brenda asaj që ishte parashikuar, pra, shtuar, kemi shtuar më shumë se sa. Po të shikoni për shembull dhe ke zona e ullinjve, ullinjt janë shumë herë më dendur sepse kemi shtuar shumë më shumë rrënjë se ç'ishte parashikuar. Kapëm dhe një çmim më të mirë, po, kontraktorët, kështu që në këtë sens tani keq kur vë gjel, keq kur nuk vë gjelbrim, keq kur vë më shumë se ç'ke parashikuar. Pra thjesht kemi vënë më shumë gjelbrim dhe në finale nga projekti origjinal ne kemi shtuar më shumë gjelbrim. Kjo është çështje e deklarimeve. Pra keni bërë një deklarim ndërkohë që nuk rezulton në një deklarim projekt. Ju po jepni shpjegimin tuaj, natyrisht, po kjo i lindë drejta gjithkujt që ta bëj këtë pyetje. Po them edhe një herë. Quhet bill of quantity dhe ka një këshill teknik i cili ka ndjekur bën mbledhje mujore për sheshin. Në momentin që kursen disa para, këshilli teknik vendos që këto le të bëjmë më shumë gjë. Megjithatë për transparencë mund të thoshit stafit që mos kishte një çik më shumë punë dhe ta sqaronte edhe këtë gjë. Sepse është një çështje që lidhet me shifra. Sa herë që stafi është pyetur është sqaruar. Unë besoj që s'kemi bërë asnjë mëkat që kemi bler më shumë pemë se ç'ishte parashikuar. Çfarë filozofie ka sheshi? Ky ka qenë sheshi në vitet 80, momentin